Përshëndetje, mirëdita të dashur miq, mirë se vini në Shqipëria Live, si çdo ditë nga hëna në të premte, sot e hënë, nisim së bashku me Erionën. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve, javë të mbarë natyrisht ju urojmë. Do të kemi mundësi të flasim për një sër temash, për fat keq nisim duhet të thonë javën me një aktualitet të zymt, flasim për një ekzekutim të ndodhur pas ditën e 15 marsit në Larush këtë fushkrujës. Gentian Betja ish punonjë si policist, por ndërkaq i njohur edhe le të themi nga autoritetet, edhe në kërkim madje nga autoritetet shqiptare, ekzekutohet pikërisht me breshri plumbash. Do të ndalemi pas pak për të analizuar ngjarjen dhe për të mësuar edhe më shumë detaje. Ndërkaq në pjesën e dytë të dashur miq, do të kthehemi në kohë në datën 11 janar, një ngjarje e cila është raportuar, diskutuar dhe në studion ton pasi flasim për Aranit Arapi, 34 vjeçari i cili u arrestua pasi dyshohet se ka kryer marrëdhënie me një të mitur 14 vjeçare, që në fakt ka qenë vetë mitur e cila ka pohuar që në fazat e para të njohjes ka raportuar se ka qenë 17 vjeçë dhe më pas ishin lidhur në martesë. Katëreja pasi pikërisht e mitura ka kontaktuar me programin ton dhe do të thotë versionin e saj pasi do të ribashkohet me familjen e bashortit. Ndryshojmë kryesisht temë në pjesën e tretë dhe ndalemi pak tek eliminuara më e fundit nga shtëpia e Big Brother VIP. Flasim me Sara Karaj, e cila do të na tregojë besoj se si ka përjetuar gjithë këtë aventurë brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Do të kemi mundësi ta pyesim për shumë dinamika të brenda, kështu që qëndroni me ne në këtë pjesë dhe natyrisht edhe në fund. Në fund do të kemi po prapë Bigun të dashur miq duke analizuar të gjithë ndodhitë e këtyre 24 orëve të fundit, patyshim që deprimi ka qenë shumë interesant, ka krijuar dhe gjeneruar debate të shumta të cilat kanë vazhduar jo vetëm brenda shtëpisë, po dhe jashtë, të cilat do të diskutojmë së bashku. Por fokusohemi pak tek aktualiteti dhe ekzekutimi i Gentian Betjes, siç thash, ish polic, natyrisht i njohur edhe për autoritetet dhe për policinë, u ekzekutua pas ditën e 15 marsit, teksa ndodhej në banesën e tij në Larush këtë fushkrujës. Ndaj tij janë derdhur 4 Kalashnikov, ndërsa ishte në serën e banesës ku dhe humbi jetën. Ai u ka shpëtuar disa atentateve, por duket se kundërshtarët apo armiqtë e tij e mbanin nën vëzhgim, duke vepruar pikërisht në momentin që mbërriti në shtëpinë e tij. Pas 8 muaj shkërkim nga policia, ai shkoi të premte në banesë ku e priste vetëm nëna e tij, ku dhe gjeti në pikërisht në atë shtëpi gjeti edhe vdekjen. Ne do të kemi mundësi të flasim me Igli Çelmetën, gazetarin e News 24, mirë se vjen Igli. Igli, faleminderit. Lidhje të drejtë për drejt, Faik Basha, ekspert sigurie, ish drejtori gjithashtu i policisë në Burgje. Përshëndetje Basha. Përshëndetje. Përshëndetje. Dhe avokat Edmond Petraj gjithashtu është në lidhje me ne. Përshëndetje Petraj, mirë se vini. Avokat, përshëndetje. Përpara se ta nisim me një analizë tuaj, do duhet ndalesha pak ndalemi fillimisht tek ngjarja dhe më pas se kush ishte Gentian Betja, po ndalemi të pak tek ngjarja. Ngjarja ka ndodhur të premten rreth orës 16:20 minuta në banesën e 43 vjeçarit Gentian Betja, i cili ka qenë ish polic i Burgjeve, sepse në media është folur shumë si ish polic i Burgjeve, por ka punuar shumë fare pak para shumë vitesh. Rreth pak 6 muaj afërsisht mos ka punuar, pak muaj si polic i Burgjeve, por është një personazh i njohur i botës së krimit, sidomos në zonën e kryezës të fushkrujës. Në orën 16:20 minuta, një automjet tip Land Rover ngjyrë i bardhë është afruar në afërsi të banesës së 43 vjeçarit Gentian Betja, ku tre persona sipas grupit hetimor dyshohet se kanë qelluar me breshëri plumbash. Ishte brenda në banesë apo ishte në hobor? Në hoborin e banesës, në momentin që ka parë tre persona që janë afruar ta qellojnë me armë zjarri tip Kalashnikov, pra janë tre ekzekutor, porta e banesës ka qenë e hapur, pra kjo tregon që autorët kanë pasur informacion për lëvizjet e viktimës, janë afruar dhe kanë qelluar me breshëri plumbash, ku 43 vjeçari është munduar të largohet me vrap dhe ka shkuar në pjesën e pasme të banesës aty ku ka një magazin dhe një serë dhe është futur brenda në serë, por pra e kanë ndjekur në brendësi të shtëpisë. Në brendësi të shtëpisë dhe e kanë ekzekutuar duke e lënë të vdekur në vend dhe më pas janë larguar me automjetin tip Land Rover ngjyrë bardhë. Erion tha kishte 8 muaj në arrati. Nuk ishte në arrati, ishte shpallur në kërkim policor për atentatin e bërë në korrik të vitit 2020. Por ndërkohë qëndronte në banesë, qëndronte në shtëpi? Nuk qëndronte në shtëpi, dyshohej se fshihej në Lezhë, pra në zonën e Lezhës dhe her pas here shkonte edhe në banesën e tij, por si duket është mbajtur në monitorim, është survejuar, vëzhguar nga atentatorët prej rreth 8 muajsh. Pra është mbajtur në monitorim nga krimi në këtë rast. Nga krimi patjetër. Ata që donin ta eliminonin, jo nga policia. Sepse është bërë atentat 3 herë më parë, pra kuptohet qartasi që ka shpëtuar 3 atentateve dhe atentati i fundit ishte dhe atentati të cilën e ekzekutuan. Kjo tregon që persona që e kanë varë kanë qenë të betuar për ta eliminuar Gentian Betjan. Vendosur pra për të bërë një gjë tjetër. Dhe kanë ndjekur çdo lëvizje të këtij të fundit, i cili pas atentatit të Shkorrikut 2023 ku u vra Kunati i Ramazan Sina dhe u plagosën dy fëmijët e tij të mitur, e ka larguar. Kemi diskutuar ka larguar familjen e tij jashtë territorit shqiptar së bashku me bashortën dhe fëmijët dhe vetë fshije dyshohej në zonën e Lezhë dhe her pas here edhe shkonte në banesën e tij në Larush ku ka ndodhur edhe ngjarje. Pra kapacitetet e krimit janë më të larta se ato të policisë. Ky atentat tregon këtë fakt dhe ka diçka.
banesa e Gentian Bejtës në Vlerush kishte rrethuar me mure, por ka një hapësirë të madhe, pra një, është një fushë e madhe nga banesa deri tek rruga kryesore dhe mund të vëzhgohet nga lart duke parë nëse ka njerëz apo jo në këtë banesë. Mjaftonte edhe dikush që mund të jetë fqinj, po pak më tutje në një shtëpi pak më tutje mund të kontrollon të gjithë lëvizjet aty brenda. Kjo është një atentat i mirë organizuar, planifikuar prej kohësh dhe patjetër që atentatorët e kanë ndjekur dhe kanë vëzhguar çdo lëvizje këtij të fundit. Madje atë ditë u tha që janë fikur dhe dritat në zonë, me arsyen që të mos punonin kamerat e sigurisë, por ka edhe diçka, kamerat e sigurisë pra punojnë edhe me edhe nëse kanë ikur dritat, po kanë bateri vetjak, janë UPS të cilët e mbajnë në karikim kamerën deri rreth 2 orë, prandaj nuk është dhe alibi. Kjo është një detaj shumë interesant, janë fikur, pra është stakuar energjia elektrike. Kanë ikur dritat, mund të jetë rasti, sepse edhe nëse ikin dritat, kamerat e sigurisë prapë punojnë, sepse kanë UPS dhe mund të regjistrojnë, mund të regjistrojnë pamjen. Po nëse është bërë në mënyrë të qëllimshme, pastaj kemi pasë një lloj bashkëveprimi apo bashkëpunimi më të gjerë. Më të gjerë, edhe të punojësve, nuk e di, të OSHE-s apo të, më thon dikush, nëse ka bërë stakim të qëllimshëm. Sa kemi qëllimin e energjisë elektrike mund të bëhet edhe pa punojës të OSHE-s, pasi janë ato linjat elektrike të tensionit të lartë, mund të shkojë ulë. Okej, jo pa dashur të implikoj asnjë, thjesht po bëj pikpyetje domethënë. Por ky detaj nuk vlen sepse siç e thash, kamerat e sigurisë kanë UPS, të cilët mund të qëndrojnë dhe mund të filmojnë. Atentatorët më pas çfarë kanë bërë? Janë larguar nga vendi i ngjarjes me automjetin tip Land Rover dhe në fakt siguruan që ekzekutuan. Ekzekutuan pasi kanë qelluar rreth 50 herë me Kalashnikov. Kanë qenë tre ekzekutor, një person ka qëndruar brenda në makinë dhe ky person ka qenë armatosur, kanë shkuar në fshatin Hasan ku kanë ndjekur dhe automjetin e përdorur në krim. Dhe dyshohet që nga fshati Hasan ku kanë ndjekur automjetin janë larguar me një automjet tjetër, pra në total kemi të bëjmë 5 persona të përfshirë në këtë atentat sipas grupit të timor, gjithmonë sipas informacioneve të marrë nga grupi. Pra një shofer dhe 4 atentatorë. Tre atentatorë, një shofer dhe një shofer tjetër që ka pritur me një automjet, ku janë ndjekur makinën, pasi kanë ndjekur të parin. Dhe sipas grupit të timor kemi të bëjmë një ngjarje të planifikuar dhe të organizuar prej kohësh, pasi Gentian Bejtja njihet si një personazh kontrovers në botën e krimit, kishte shumë përplasje. Tu ndalemi, se ti e theksove, ishin të vendosur për ta eliminuar. Pse ishin të vendosur? Kush është ky njeri? Sepse ky njeri i ka shpëtuar tre atentateve më parë dhe një person i cili i bëri atentat 4 herë. Por ta themi, është hetuar për vrasjen, është hetuar për bashkëpunim apo implikim, le të themi, në vrasjen e kryekomisarit Dritan Lamës së bashku me Enver Stafukun, dyshohet se kanë vjedhur automjetin që është përdorur në vrasjen e kryekomisarit Dritan Lamës. 2013-s, po. Po ashtu është marrë në pyetje për vrasjen e biznesmenit Ilias Cali. Po ashtu është i përfshirë në disa ngjarje kriminale në zonën e Fushë-Kruajës të Krujës, ku është i dyshuar dhe ka pasur përplasje me disa personazheve të tjerë të botës së krimit në këtë zonë, me Gentian Bejtjes. Po kuptoj, pra shkoj se ishte kaq shumë i implikuar, ishte në rrezik, ishte 8 muaj që le të themi ishte në arati. Ai nuk jetonte në banesën e tij, dyshohet se fshihej në Lezhë, por me raste të ralla her pas here shkonte në banesën e tij. Se nuk u largua totalisht nga territori, kishte biznese, kishte nuk largohej dot nga territori pasi ishte shpallur në kërkim policor nga policia e shtetit për ngjarjen e Korrikut 2022 ku do të merren në pyetje për vrasjen e kunatit të tij. Mund të dalësh edhe kur janë kërkim. Si duket nuk e ka pasur mbështetjen e të gjithë grupeve të tjera. Apo kishte interesa për të qëndruar në territor. Këtë nuk mund ta them dot, këtë mund ta thot grupi hetimor në bazë të hetimeve që janë bërë deri në këtë momente, dyshohet që ky person kishte përplasje të shumta dhe me të paktën tre grupe kriminale. Po asnjëri i dënuar, i dyshuar dhe i marr në pyetje për disa vepra penale, për disa vrasje, për disa ngjarje përfshirë këtu. Është arrestuar edhe zhdukjen e Enver Stafukut. Dyshohet që ai ka qenë në momentin fundit që ka pirë kafe me Enver Stafukun. Që flasim sot e kësaj dite ne nuk e dimë se ku ndodhet, edhe çfarë ka ndodhur me të. Jo. Qartë, që të përfshim pak edhe avokatin, edhe Faikun më pas. Avokat, një ekzekutim i mirë menduar, i mirë planifikuar, edhe siç tha dhe Igli, të vendosur për ta eliminuar këtë personazh. Nuk e di çfarë ju bën përshtypje në këtë ngjarje. Që është një ngjarje shumë e rëndë për sa i përket mënyrës se si ka ndodhur dhe duket që ka diçka që nuk shkon, nuk është më tepër një pjesë akmarrje, por diçka më e rëndë se ajo të cilën ekziston, mendoj. Nuk është pjesë vetëm hakmarrja, hakmarrja po mund të kemi edhe një pjesë të ndonjë prove apo ndonjë dëshmie të cilën ai mbulon. I vjen, unë mendoj se është pak më qartë, avokat, të lutem. Ka pasur djeni, po thoni, ai mendoni që ka pasur djeni apo informacione apo ka qenë dëshmitar në një ngjarje të tjetër? Një vrasje, le të themi. Sepse vrasja në vetvete, po të marrim dhe
në përgjithësi se si krijohet një vrasje, dy gjëra janë, ose do vritet për hakmarje, për të, ose për të mbyllur gojën njëre mirë, për atë të cilën në rast që ai gjykohet dhe hetohet. Por në rastin e till, mendoj që duke qenë se kemi një rast me precedent të jashtëzakonshëm, kjo do të ngjelet në ditët në vazhdim, të cilët do të hetojë organi akuzës, por kam përshtypjen që do të rihapi edhe dosjet të tjera, të cilët kanë marrë plurë. Pra, rasti i procedimit që do të niset me këtë vrasje, mendoj që do të ketë hapjen e disa dosjeve, të cilat mund të quhen edhe të përfunduar. Kështu që në këtë pikë mendoj dhe kjo do të ishte ajo të cilën organi i akuzës duhet ta bëjë si procedurë. Pastaj ngjelet se si do të avokat si gjykoni faktin se pyetëm edhe iklim pak më sipër që bota e krimit të gjen kollaj dhe arrin dhe të ekzekutoj, por ndërkohë policia jo, është çështje fondesh, është çështje vullneti. Nuk ka lidhje që kemi një lloj dekonspirimi të një personi të brendshëm që ose ndonjë gjitoni apo se diku një person i cili ka qenë një komshi thoni ju. Mendoj që mund bësh një person shumë i afërt, vëzhgut shumë i afërt i ambienteve apo ndoshta pa dashje ka rrjedhur si informacion, ka kërkuar diçka, ndonjë material, ndonjë send, ndonjë bisedë telefonike. Dhe pra ka gabuar viktima, thoni ju avokat. Diku ka çeluar viktima. Diçka ka ndodhur që ai është evidentuar nga ata. Se nuk ekziston probabiliteti i gjithë mënyrës se si ka ndodhur kjo dhe ka gjithë sofistikuar sa janë këto raste. Në fjalë mendoj që e ka të është patjetër e dekonspiruar pjesa e komunikimit. Igli besoi duhet i ditë më mirë këto gjëra sepse kështu janë, kështu ndodhin. Madje në atentatin e ndodhur në Korrik 2023, ku vra kunari Ramazan Sino, Gentian Betja ka zbritur nga automjeti vetëm pak metra afër banesës së tij ku ndodhi atentati. I ka shpëtuar për pak. Dhe ky po pra ishin disa atentate. Tregon që nuk ka pasur informacion vetëm atentatorët, por edhe Gentian Betja se ka qenë vetë për më para pjesë e shumë grupeve kriminale. Dhe ky personazh i botës së krimit ka pasur shumë përplasje me shumë grupe kriminale. Qartë. Po më që përmendë, Faik edhe pak çaste të lutem, pak mirë kuptim. Është shoqëruar Walter Bami. Jo, nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë, nuk është e vërtetë kjo informacion. Ndodhi rëndomë, ndodhi ngjarja që ndodhi në Fushkruj, personi i parë që del shoqërohet filani, por nuk është e vërtetë, nuk është shoqëruar. Ah, nuk është shoqëruar, nuk është marrë në pyetje. Okej, në rregull, thjesht për ta konfirmuar, po gjithsesi, mos gabojmë që Walter Bami është dyshuar për pjesëmarrjen në atentatin e Korrikut 2023 ndaj këtij personi që u ekzekutua. Po është mbajtur në hetim nga policia dhe u arrestua, po u la lirë më pas për mungesë provash, pasi nuk e vërtetonte dot policia që ishte pjesëmarrës në këtë ngjarje. Ishte implikuar. Faik. Një koment të parë, lutem. Është një ngjarje shumë e rëndë, me thënë drejtën. Këtu kemi të bëjmë edhe me një neglizhencë në drejtim të sigurisë vetjake të Gentian Betja, e cili, edhe pse kishte rënë prej tre atentateve, nuk kishte marrë masat për të siguruar të paktën jetën e tij. Ishte neglizhent për kryerjen e lëvizjeve, kishte rënë sy në zonë, kishte rënë sy që vizitonte shtëpinë herë pas here dhe gjithashtu kemi parë që porta kryesore e cila shërbente për të mbrojtur nga atentate të tilla nga ky person ishte lënë e hapur, gjë e cila mendosh që Gentian Betja edhe pse ishte tetë i rrezikuar nga atentatet, nuk kishte marrë asnjë mas. Dhe cili është konkluzioni që ngreti? Konkluzioni është ky që Gentiani e priste një ditë këtë lloj ishte dorëzuar që do ndodhte dhe kishte ulur masën e kujdesit. Në nivelin e sigurisë, ndoshta nga pamundësia për të jetuar në këtë lloj kushtesh, duke qenë i mbrojtur nga sulme që mund të vinin herë pas here. Unë kam diçka që mendoj pse nuk u dorëzua. Gentiani besoi që fshihte diçka. Ishte një tesar nëse do të binte duart e policisë dhe nëse do ishte bërë një bashkëpunëtor. Se nuk e shpjegon ndryshe pse kundërshtarët e tij e gjurmonin dhe e kërkonin me kaq ngulm dhe e tonin me kaq fort kokën e tij.
Pra, nuk është Gentiani po vazhdon të aktivitetin dhe ishte duke i penguar grupet rivale. Ai besoi që e kishte mbyllë këtë pjesë të aktivitetit dhe ishte po pushtuar vetëm mbrojtje. Por kishte informacione mendon? Kishte informacione shumë të rëndësishme përderisa. Kishte informacione të cilat grupet rivale apo ish grupet e ti mund i dëmtonte dhe për këtë qëllim mendoj që është kërkuar dhe pra po ta kishte le të themi kapur policia përpara dhe ta kishte bindur ai apo nuk e mendoj këtë ta binte që të bëjë një bashkëpunëtor nuk e mendoj nëse policia do ishte duhet të kuptuara që bëhet fjalë që ajo zona të tilla si Pushpëria, Lesha apo edhe disa zona të tjera që ne kemi prekur janë shumë vështira të monitorohen dhe survejohen nga policia lokale. Këtë duhet ta kuptojmë. Në pas herë aty kemi pasur shkrirje të komisariatit të tërë dhe nuk mendoj që është bërë një punë dobët nga struktura drejtuese të qendrës në këtë zonë. Një zonë bashkë problematike nuk mund t'i lihet policisë lokale sepse vet kuptohet forca dhe fuqia që kanë këto organizata në zonë. Ç'të bëjmë të zbresim ushtrinë në atë zonë? Kishte marr po të zbresim ushtrin faik në atë zonë, sepse tani flasim për katër atentator, katër kalashnikov. Një ngjarje e cila në pak orë është organizuar, sa është marrë besoj informacionin që ai ishte në banesë, është organizuar i bie që ishte një grup i gatshëm që jetonte dhe rinte në gatishmëri për ta ekzekutuar atë person. Kështu që imagjino sa fonde janë hedhur, sa njerëz janë mbajtur në dispozicion me para, me ushqim, me lokacione. Kemi bërë me grupe të cilat kanë vënë në diskutim me ekzistencën e sektorit sigurisë. Pra, grupe të cilat kanë një mision, kryen investimet të tëra dhe realizojnë misionin e tyre, dhe kemi një institucion sigurisë që e kërkon për elem heshtje, nuk e për detyrën, nuk ka aq aftësi organizative dhe kërkimore, sa që ka një grup kriminal. Pra, grupet kriminale po sfidojnë institucionet e sigurisë. Ne kemi prokurorin e Spakut i cili tha nuk kemi kaq frikë nga politika sa është kërcënimi nga grupe kriminale. Pra do të thotë që kemi një problematikë theksuar, duhet një organizim më i madh, nuk është çështja të fusim ushtrin, por është zona e tillë që kërkon një ishte hiperbole imi, a? Po pra, po, patjetër, patjetër. Megjithëse qofshë e gabuar, po mund na e konfirmoni Faik, ka zona, është vërtet që ka zona në Fushkruj që as policia nuk hyn dot? Po sigurisht që ka, se është vërtetuar nga policia lokale, po fjalë, sepse ne kemi parë çdo aksion i cili kryhet për kapjen e elementeve të rrezikshëm në këtë zonë. Është gjithmonë policia e Tiranës, institucionet veçanta të policisë shtetit që nisen nga Tirana, planifikohet, organizohet dhe shkojnë e ndërhyjnë. Asnjë herë nuk kemi parë një aksion që ta marrë policia vendore nga ato zona. Si shumë bëjnë komisionat e tjera në Gjirokastra, në... Të të pyes edhe diçka tjetër, Faik, duke qenë edhe ish drejtues i policisë në Burgje. Nuk e di sakt se nëse ka qenë ish punojnë si policisë në Burg, Betja, shumë kohë përpara se të përfshihej në botën e krimit apo ndërkohë. Po të bën përshtypje ky fakt, megjithëse ka punuar shumë pak, vetëm disa muaj. Ka punuar një periudhë shkurtër, ka qenë shumë kohë më përpara, nuk besoj që ka patur ndonjë aktivitet kriminal gjatë kohës që ka qenë aty. Mendoj që nëse ka patur dhe ka qenë akoma i pa skeduar nga ana e policisë, mund ta ketë tentuar ta përdorë si mbrojtje, në shenjën në uniform, por duhet i ketë rezultuar jo efikase dhe për këtë arsye mund të jetë ndarkuar nga këto forca policiale. Më lejo vetëm një pyetje Rionat te avokati. Avokat, cilat mund të jenë fondet që mund të jenë ndërtuar për këtë atentat? Flasim për katër ekzekutor, makinë, lokacione, municione, armatim, vëzhgim. Unë nuk di se çfarë mund të them për këtë rast, por që ka diçka që nuk shkon me i fjalë në gjithë problematikën dhe në këtë gjë që po ndodh. Dhe kjo është ajo situatat për të cilën unë e them, nuk mund të marrë përsi për tani se sa fonde gjërë. Dersa kemi makinë të djegur, kemi një gjetje personit, dekonspirime, e tjera të regon që ka një loj investimi për ta mbajtur në nësuvejim, por që është organi akuzës a i që do e përcaktoj se qëfar që i shtek edhe si ka ndodhur me hapjen e gjithat dosjeve. Mendoj. Pra dosje që ka qenë i përfshirë, duhen rri hapur. Gjithë shka do të hapet nga e para. Do të lidhet... Pra të gjitha ngjarjet. Pra qoftë edhe ngjarja 2013-ës që na qonë gati 11 vjetë më përpara,
ajo e vrasjes së kryekomisarit Dritan Lamaj, pastaj kemi natyrisht një ngjarje tjetër që e përmendi dhe Igli, vrasja e Ilias Çalit në autostradën Tiranë-Durrës në 2022-shin, një atentat ndaj Marklen Hakës në qershor 2022, por nuk janë gjetur kur prova për ta fajsuar. Po pse nuk ishte dakord pak më parë me Faikun që nuk beson që ashtu siç e cilësojnë dhjesë Faiku, pra që ai kishte informacione. Nuk mendoj që Gentian Betja u eliminua sepse do fliste, dhe nëse do fliste, do të dorëzohe, pasi ka 8 muaj që shpallë në kërkim policor nga policia e shtetit, për të folur për një atentat që është bërë ti të fundit në banesën e ti, ku mbeti i vdekur, ku nati ti të plagosën 2 fëmijët e ti. Nëse do merë të vendimi të bëjë bashkëpunëtori drejtësisë, a i do të shkonte të paraqitet, do vedorëzohe në polici, dhe do të regonë, nuk do priste momente që ta të ruaj dhe ta... Në këtë mënyrë do shpëton të jetën e ti? Pa tje, do shpëton të jetën e ti. Po më të rezikon të jetën e familjarëve të ti? Familjarët i ka dërguar jashtë? Jashtë, mund të marrë në urdhër mbrojtje dhe i merë shtetin e mbrojtje. Nëse do të bëndë këtë gjithë, do të kishte kohë të bëndë. Pra ndaj them nuk është alibi, kjo që Gentian Betja kishte shumë informacion. Gentian Betja kishte shumë armiqë. Ja del. Kishte shumë armiq, pasi është përfshirë në shumë ngjarje kriminale, u ka qenë dhe vetë pjesëmarrës sipas grupit hetimor, sipas dyshimeve që ka qenë. Ishte vrasës? Dyshohet që ka marrë pjesë në disa ngjarje kriminale. Ekzekutor. Nuk e dim rolin specifikisht, pasi deri më sot nuk është arrestuar asnjëherë nga autoritetet, pasi nuk ka pasur prova të forta për të arrestuar, por dyshohet që është pjesëmarrës në shumë ngjarje kriminale dhe Gentian Betja, sipas grupit hetimor, kishte shumë armiq. Dhe kjo është arsye që donë me pa tjetër ta eliminonë dhe të gjithë ishën të betuar që Gentian Betën të eliminonë. Vetëm fakti, 4 atentate... Pra nuk bëjë fjallë një grupi vetëm, po themi rivala, po kundështar, po disa. Kishtë disa armiq dhe kjo është arsye... Kjo bërën edhe më të vështirë. E bërën edhe më të vështirë të ruaj nga armiqët e ti, dhe për këtë arsye a i mori dhe vendimi që të largon dhe jashtë teritorit shqiptar familjen e ti. Imaginoni se sa urjet e kanë pasur da Gentian Betës, sa që luan edhe drejt familjes e ti, drejt fëmijëve të ti. Nga intuita, është akmarje, është prishje sapesh, që tjetë ka që dhunshme dhe ka shumë tentativa për të ekzekutuar? Unë mendoj që është hakmarje. Hakmarje. Në atentatin e Korrikut 2023, që u bëtë ndaj ti, po në të vërtet u vraku nazi dhe u plagosën dy fëmijët, kjo ngjarje, u zbardhë ndo njëherë, pati ndo një person, jo t'i është shëqëruar, të akuzuar. Nuk është zbardhë, dhe ende, grupe e timor nuk ka një autor të dyshuar për këtë ngjarje. Ngjarje nuk është zbardhë, dhe prandaj, dhe ishe shpallu në kërkim policor, Gentian Betja, që të shkonde të policia, të jetë informacionet për armisht e ti, ku kishte pasur për plasje, por ajë nuk pranoj dhe nuk u dorëzuar kur në policit të jebë dhe informacion, pra na e prashtët e pisin për të bërë bashkëpunëtori drejtësisë. Jo, ishte këshu një hipoteza imja, pra nëse do t'ishte gjetur nga policia, dhe lajme që kanë dalë që Gentian Betja kishte shumë informacione dhe prandaj e vranë, se kishte shumë informacione. Që në atentatën i vitit 2016 janë 8 vite... A bje dakord me Faikun që ishte si dorëzuar në mënyrën se si kishte mbajtur sigurinë e ti, pra dyert e hapur, a i në borë që shkishte... Pra basa ishte lodhur duke jetuar... Duke marë për bazë dhe faktin që të gjithë familjen e ti e ka larguar jashtë dhe vetë që ndronë të në teritorin shqiptarë dhe me në pa mundësi ndoshta për të larguar pasi mund të ndalon të policia, me ndoj që disi ishte dhe i dorëzuar pasi kishte shumë armiq dhe nuk dinte ku t'i ruaj më parë. Nga avokat, një nga cmim kështu më shumë nga pikpamja njërzore se sa nga pikpamja, le themi, si thjesht si një personi kërkuar, si një personi përfshirë. Një njeri që vendosë si përfundim, dhe më thënë, po t'ishte dorëzuar në polici, unë vazhdoj të besoj që në baset pak në sot do ishte gjallë. Sot do ishte gjallë. Dhe mund t'kishte marë mbrojtje nga shteti. E me gjitha të, vendosë mos t'a bëj një gjithë të tjilë. Pse? Kjo është zgjedhje e tia, që e cila janë këto egoizmat, dhe në nështërimet që në përgjësi këto njifen, këto kokë forësit e momentit, të cilat unë nuk pyës, unë nuk e kam probleme... Një ideologi e saktuar. Osi nuk pyët kur të plagosen fëmijët, kur qëllohet kunder fëmijëve të tu, kur ti largon gjithë familjen tënde. Ka një... Nëse a i do të kishte do kishte dashur të bënda, a i do e kishte bërë. Kështu që kjo, a i kam përshypjen që e ka pritur këtë rast. Kam përshypjen. Pra e ka pritur ekzekutimin e ti? Pa tjetër, pa tjetër. Kjo sas që bëhet fjalë që... Avokat, a mund të ishte edhe më i rezikuar a i dhe familje ti nëse dorëzoj? A i mund të merte një mbrojtje të posaqme dhe të bënde një zgjidhje korekte për momentin. Por nëse ishte i përfshirë në mardhënje
me fuqi më të mëdha se ato kriminale, ndoshta pushteti, politika, të cilat mund mos ta merrni në mbrojtje apo mund ta vendosin në vështirësitë e familjes. Për mendimin tim, ai duhet kishte gjetur një rrugë të cilën duhet të bëj ose të bëj bashkëpunëtor ose të jetë një zgjidhje. Mendoj që duhet ta bënte, por zgjidhja e atij momentit ka qenë kjo, sepse shikoj si janë këto raste që të më kuptoni. Janë kajtë limituara informacionet, sa që për momentin kemi vrasjen, kemi personën pa autor, kemi dhe një makinë të djegur, por e cila dyshohet se është bërë për këtë rast. Dhe prandaj ju jam thashë në fillim që në momentin që do të hapen gjitha dosjet, atëherë do të fillojmë, do të kemi edhe një lloj pasqyre të qartë për cilën, për çka ka ndodhur, si ka ndodhur, se mund të kemi edhe ndonjë rast që mund të jetë edhe i përfshirë dikush tjetër, për ndonjë rast tjetër i cili nuk ka lidhje me rastet e para. Jo, vetëm kjo që mund të jetë edhe kjo gjë. Nuk ka për të zbardhë. Si çdo ngjarje atë natë. Janë raste të vështira. Janë raste të vështira dhe shumë personazhe kanë vdekur, shumë personazhe janë. Pra nuk do të zbardhet Faik për shkak se kryesori u eliminua. Banda nuk u gjetë në rastin e parë, pse do gjendet në rastin e dytë, kështu që në një farë forme nuk ka interes pse të lumtohet më shumë. Jo, besoj se do u lumtohet. Do kërkohet, por ajo që duhet ishte kërkimi para se të ndonë të kjo situatë. Ajo që unë thashë, po dhe avokati paka shumë e tha, Gentiani ishte dorëzuar në moralisht, por ndoshta ajo egoja nuk e latë të shkonte dhe të bëheshe i penduar. Nëse do kishin patur strukturat sigurisht të cilët do të kishin kryer shumë mirë punën, do kishin kapur dhe ajo nuk do kishte bërë rezistencë. Kuptohet që vajtja her pas here në shtëpi ka treguar që ose ka lënë të kuptohet që unë jam këtu, më kapni se unë nuk vi. Dhe po të kishim funksionuar në këtë drejtim, atëherë sot mund të kishim një penduar që do zbardhte shumë gjërat. Nuk ka një seri. Nuk ishte shpallur në kërkim për të kapur nga policia, kërkim policor. Është tjetër gjë. Për të ardhur për të folur dhe për të treguar për atentatin e tij. Pra nuk është se ishte i akuzuar për diçka. Kërkoi që të fliste. Mirë, po kjo ishte arsye pse kërkoi. Kërkoi që të fliste për lidhur me atentatin e Korrikut të vitit të kaluar. Pra një dëshmi, ishte dëshminë e tij. Po, për ta mbyllur, po avokat, për ta mbyllur. Përgjithsi kërkimet policore janë për persona të cilët kanë dieni për rastin dhe për ngjarjen. Dhe pyetën në cilësinë e një personi që ka dieni. Pikërisht. Dhe kjo ka qenë kërkimi 30 ditor, se ka qenë kërkimet policore, 30 ditore janë. E qartë. E fundit Igli, se Arioni bëri një ngacmim nëse mund të ishin të përfshirë, le të themi fuqi më të mëdha siç e cilsoi. Ndoshta kjo zakonisht janë atentatet më të fuqishme, janë apo në kuptimin më të mirë organizuara të krimit apo ato që janë me urdhra politik nga politika. Për njerëz të cilët mund të dinë gjëra që implikojnë njerëz politikë. Sigurisht, atentatet me urdhër politik nga krimi organizohen, por mendoj që Gentian Bejtja, që kishte këtë qetësinë kaq të madhe, edhe pse kishin bërë tre herë atentat më parë, kishin vrarë kunatin në banesë, kishin plagosur fëmijë dhe prapë lëvizë dhe shkonte në banesën e tij, mund të ketë pasur një lloj garancie, apo mbështetje që ishte i ruajtur, por pra po shet dy ekstremet, por ose ishte i dorëzuar që kjo gjë do ndodhte, ose ndjehej i sigurt. Garanci. Garanci s'kishte ai se kishte bërë tre atentate, çka? Garanci nga politika mbase Faik, nga politika. Ai ishte shpëtuar tre herë fal Zotit, mund ta themi se as fal aftësive të tij, jo, sepse një herë në fundi që shpëtoi ishte rasti që zbriti nga makina dhe nuk kishte ndonjë informacion apo nuk ishte ruheshë. Ishte fat. Unë mendoj që mund ta kenë tradhtuar ato që kanë dhënë garancinë. Sepse duhet që është një tradhti e pastër, të di gjithë lëvizjet e personit, do të shkosh në banesë ta vrasësh. Si e Faik deri nuk i është gjetur çfarë? Nuk i ngjet as arm, as në brez, as në banesë. Pra nuk mbroi. Të nuk e dim të informacion, a ka pasur armë në banesë apo në brez, nuk është një informacion i dhënë zyrtarisht nga autoritetet, nuk e di, nuk mund ta them ka pasur apo jo. Do të bazohem në informacionin zyrtar. Faiku i referat që ka lexuar, ëh. Por kjo ngjarje në mënyrë se është organizuar, duket qartësi, edhe nëse ka pasur një garanci ky personazh që lëviste në këtë lloj mënyre, mund të jetë rrethuar dhe një informacion aq i saktë, shkosh në banesë me portën hapur, ta ekzekutosh. Pak dyshuese. Gjithsesi, është një ngjarje që ti the që nuk do zbardhet kurrë, kështu që të shohim se çfarë do të ndodhë. Igli, faleminderit, Faik, faleminderit. Avokat, faleminderit gjithashtu që ishit me ne. Ne shkojmë në publicitet në këto momente. Kthehemi pas pak.